se tash është momenti për të shkuar dhe për të udhëtuar bashkë në New York, sepse atje na pret Vajza Kastrati, e cila është një vajzë mjaft, themi, e suksesshme me profesionin e saj në fushën e drejtësisë. Vajzën e përshëndesim dhe uroj të na dëgjoj fillimisht. Përshëndetje, faleminderit shumë për ftesën. Valza, faleminderit shumë sot që je pjesë e jona, pjesë e momentit. Uroj të jesh mirë, ditën e ke filluar mbar, shpresoj. Ditën e kemi filluar mbar me punë të shumta, ashtu si çdo vend botës. Ashtu si çdo vend botës. Çka thot New Yorku sot? New Yorku është mirë, koha nuk besoj që është aq e mirë sa është në Kosovë. Këtu rrezet e diellit nuk ndriçojnë as shumë sa atje. Mirë, po prapë se prapë është i bukur. E ka atë hjeshi në vetë. Valza, si janë ditët e tua, si të mos kove të fundit atje, besoj një agjente ngarkuar, si çdo i ri tjetër që është në Shtetet e Bashkuar të Amerikës? Besoj që gjithë e dinë që jeta në përgjithësi në Shtetet e Bashkuar të Amerikës është një javë dinamike, po si të mos në një metropolë si që është New Yorku. Jeta nuk është as pak e lehtë as kund, i ka ato vështirësi, barierat, dinamika ekziston çdo kund. Normalisht në gjykat ka shumë punë. Bile prindim çdo herë të cek, e theksan që punët e shtetit nuk përfundojnë asnjëherë. Na nevojitet të thjesht durim edhe për kushtim i madh. Valza, si u bë që u bëre pjesë e gjykatës supreme në New York? Cili ishte rrugtimi yt? Rrugtimi ishte i gjatë, për me përmbledh me një fjalë, studimet vazhdueshme 10 vjeçare dhe të pandalshme. Kam fillu normalisht në Prishtinë, kam studiu 4 vite të nivelit bachelor, pastaj kam fitu një bursë të plot të nivelit master nga qeveria amerikane në Ohio, dhe pastaj jam kthyer në Kosovë për të kontribu një dëshirë dhe një ëndër shumë e madhe. Fatkeqësisht, nga disa rrethana të caktuara, në një parkour me mund të them se u detyrova të zgjidh të marrë një master të dytë. Vazhdova jetën në Chicago, përfundova studimet atje, studime këto të cilat më kualifikuan për të praktikuar edhe profesionin e juristit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pastaj kalova për të jetuar në New York, edhe fillova punë në New Jersey fillimisht në gjykatën themelore atje. Dhe pas në muajsh kisha dëshirë që të synoja akoma më shumë dhe aplikova për këtë punë. Falenderoj Zotin që pata mundësinë që ta fitoj. Punoj për një gjykatë të jashtëzakonshme, e cila më përkra shumë edhe më ndihmon shumë që të zhvillohem dhe të ngritem profesionalisht në karrierë. Megjithatë, Valza, e cekët që një pikëkthese e keni pasur me rastin e kthimit tuaj në Kosovë. Çka nuk funksionoi? Pse nuk u bëre pjesë e sistemit gjyqësor këtu në Kosovë? U ktheva me dëshirë shumë të madhe për të kontribuar në Kosovë. Madje masteri i parë që kam përfunduar në Ohio ka qenë komplet i fokusuar tek ne, kemi qenë 8 kosovarë, jo vetëm unë, me trajnime të shumta për të kthyer dhe për të kontribuar në Kosovë në përmirësimin e studimit të së drejtës dhe po ashtu për të punuar edhe si profesor për të sjellur një metodë të re, sidomos metodën sokratike e cila nuk ekziston në Kosovë, edhe pse kohëve të fundit po dëgjoj se ka filluar të implementohet, dhe thjesht sjellim gjëra inovative të cilat do të kishin shërbyer shoqërisë dhe shtetit tonë. Jurist vetrin. Aplikova për shumë punë atje. Mundësit që kam aplikuar në prokurorinë themelore, kam aplikuar në Ministrinë e Drejtësisë, madje kjo Ministria e Drejtësisë ka qenë thjesht një punë praktike, provë 6 mujore me kushtin për të fituar punën, pastaj një kontratë pune. Mirë po e kujtoj se kemi qenë mbi 100 vetë në intervistë, edhe gjithë kemi pasur pyetjet e njëjta. E kujtoj se kur e përfundon të njëri intervistën delte dhe i tregon të gjitha përgjigje tjetrit. Gjëra tila cilat besoj i kemi pa në shumë instanca edhe situata në Kosovë. Aty e pash se nuk ka vlerësim të drejtë, me gjitha të jetova, shpresova që të më thrasin të pakten për një intervistë të dytë. Nuk e fitova as një praktik të vetme se lërë me një kontratë pune. Pas shumë e shumë mundeve edhe punëve që i kam bërë
pa fitua as edhe një cent, vetëm me dëshirën për me kontribu në këtë fush në shtetin tim. Arrita me ankesat shumëta për një periudhë 3-4 mujore ta fitoj punën si asistente në fakultetin juridik, me gjithë se kam kalu një kohë të jashtë zakonshme aty, nuk shpalleshin konkurse për të pasur një kontratë të rregullt pune, e cila do të njepte një lloj sigurie juridike për të vazhduar punën, edhe u dëshprova, më të them, si një e re me ëndrrën për me kontribuar në shtetin tim. Pastaj vendosa që të marrë drejtimin për të jetuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me të vetmin synim edhe qëllim që një ditë prapë të kontribuoj për Kosovën pas e mënyra të tjera. Vajza, sa ishte i vështirë vendimi, sepse e tregove që disa herë ke pasur disa tentativa për të bërë pjesë e sistemit të drejtësisë këtu në Kosovë, dhe pastaj rrethonat të detyruan që ti realisht gjithat mësimin tën, gjithat edukimin tën shumë vjeçar, gjithat angazhimin tën, dedikimin tën, pastaj të rikthesh sërish në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sa ishte e vështirë kjo për ty? Ishte shumë e vështirë dhe mund të them në shumë aspekte. Nuk është vetëm aspekti i karrierës cilin ti e sakrifikon, sepse e kam cekur dhe në intervistat më hershme, nuk e besoj që mundemi me kontribu atë sa të kisha pasur mundësi të kontribuoja direkt duke punu në Kosovë, qoftë me student apo qoftë në përgjithësinë sistemin e drejtësisë. Por nga ana tjetër, edhe nga aspekti emocional, ka qenë jashtëzakonisht e vështirë. Mund të më e vështira nga të gjitha ato që ka mundemi më paramendu, sepse nuk është e lehtë me lënë gjithë familjen, jetën, shoqërinë, edhe me kalu oqeanin, me fillu komplet një jetë re. Malli është shumë i madh, edhe ndonjëherë puna vështirësohet pikërisht nga ky faktor. Por prindrit më kanë edukuar në një mënyrë të tillë që me qenë i dobishëm për shoqërinë, edhe kjo çdo ditë më bën të fortë për me vazhduar me ata krenarë. Edhe po e cekë prapë, pa tjetër me ndimu Kosovën, të ashtë do të shumë shpejtë. Vajza, ju e cekët që dyrët janë të gjitha të hapura, mundësit janë të hapura, pra nuk është që e kini mbyllur gjdo mundësi, theme, ose a gjdo shansë tuaj, në kështë që dërsa një ditë të ju kemi sërish me vendimin tuaj për të rikëthyrë këtu edhe për të kontribuar në vendin tonë. Faleminderit shumë sot që ishe pjesë e momenti dhe po të dëshiroj një ditë sa më të mbarë. Faleminderit juve për ftesën, shfryzërosin përshëndes gjithë shqiptarët, anë e këndë botës. Faleminderit shumë, uroj që të herën tjetër ju kemi këtu në studio për të diskutuar edhe akuma më shumë edhe në detaje për suksesit tua atje. Ishte kënaqësi. Faleminderit, gjithashtu.